Amerika nuk është e lehtë, Rudina Hajdari flet hapur për jetën e saj private. Ish-deputetja demokrate Rudina Hajdari aktualisht po shijon pushimet në jug të Shqipërisë. Gjatë kësaj kohe, ajo i ka dhënë mundësinë ndjekësve të saj të bëjnë pyetje që dëshirojnë dhe padyshim ato kanë qenë nga më të ndryshmet. Ndër të tjera, Hajdari ka zbuluar dhe detaje nga jeta e saj private. E pyetur nëse luan basketboll, ajo ka thënë: "Momentin që ika në Amerikë e pash që ishte sport serioz." Më tej e pyetur se çfarë i ka mësuar Amerika gjatë kohës që ka studiuar atje, Hajdari është shprehur: "Jam munduar t'i marr më të mirën, të jem vetvetja. Amerika nuk është e lehtë, por të bën të jesh njëri punëtor dhe të besosh te meritokracia. Të jesh njëri me këmbë në tokë dhe të kuptosh që liria jote vlen deri aty ku i shkelet drejta të tjetrit."